Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Bojnë. Mirë se takohemi së bashku në rubriken Intervist. Gjindemi në Vitoj për të zhvilluar, besoj, një intervist shumë të këndshme me juristin Nuaj Vanaj, i cili jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është intervista e parë të cilin ai e jep për televizionin Bojnë. Intervista e cila do jetë jashtëzakonisht e hapur dhe besoj të zgjojë interesin e të gjithë juve. Nua, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta, përshëndes ju stafin e televizionit, televizionin Bojnë, e dhe për e shfrizoj lirin, përshëndes gjithë malësin. Faleminderit. Atër, nua si që dhe përmënda me përpara, ju vejetoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë do doja naturisht të ndaleshim tek ato fillimet, ato momentet që kur ju larguat nga vendlindja juaj dhe ju drejtuat Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po shpërngulja ime si e shumë malësorve tia nga malësia, me thënë vërtetën, është një gjë, po mujta të quaj ashtu, një gjë tragjike. Për këtë vend, për arsye se na bani shpërngulje e madhe, që është në vitet 68 e më vonë, edhe ka mbetë si që është e vetë malësia, nuk mund të them thatë, por është mungesë e madhe. Ashtu që unë, ja shpërgull në vitin 1986 kom shkuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Cila ishte arsyeja që juve e lëshuat vendin tuaj? Me të thënë vërtetën, qëllimi im kryesor atëherë kur kam shkuar atje, ka qenë martesa e vllaut Kol që keni takuar këtu. Edhe me atë qëllim kom shkuar atje, me qëllim që të rri një muaj ditë edhe të kthehem. Po, i thosha vetes, me qenë se këtu punësim nuk kisham, me më dimot e vlau indirinik, që të egzistoj, o dhe thomë nuk është të punoj 2-3 muajnë, qofë se dikush me thot se ke punë, se kishim atje daja e tjere, tjere. Ele, ashtu e ndolli, më ofruan një punë, ele, vendosa që të punoj 2-3 muajnë, ashtu që nuk po zgjas me atë historinë, por këtu ishin gjera të keqësua, edhe politikisht, edhe ekonomikisht, edhe bile jam këthuje njëherë me qëllim se patë në premtua se po punësoj e si juristin në ndërmarje, por nuk po realizua jo gjashtu që mundeshti për sëri të këthejmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atër juve i takoni Malit të Kojas, sa nostalgji keni për këtë vënd? Shumë nostalgji. Edhe banë mirë që më mërë në të pyetje për arsye se nostalgjia e tepërt e mundon njëri unë. Mua më ka munduaj gjatash 33 vite jam në Amerikë, nostalgia me të në vërtetën me mundon. E kom një nostalgi shumë të malë për vendlindjen, aty ku kam lindë, për kojnë edhe për gjithë mëlsin. Ashtu që vetë fakti të regonë se tash 33 vite jam në Amerikë, 30 herë kom marrë në mëlsi. Ashtu që kom nostalgi të malë. Juve në fakt keni lindur në Omër Bozhaj. Jeni ullur, apo më mirë të themi, familia juaj është ullur shumë herët në Omër Bozhaj, andaj edhe juve keni lindur pra pikërisht në Omër Bozhaj. Qfar do thot për juve kë vënd? Gjyshi im e ka shqit prodhën që ka pas në koj, dhe baba i e me shpërgull kër i ka pas 5 vjeç, 5 vjeç e shpërgull në Omër Bozhaj me prindrit e ti. Ashtu që unë kam lindë në fshatin Omër Bozhaj. Po kur nuk e, edhe pse nuk kam lindë në koj, asë kam jetuar në koj, e kam në shpirt kojnë, edhe kur nuk e shkëpusë nga shpirti atë lidhje me kojnë. Jetoni si që dhe përmondët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës shumë vite, dua të di se si jeni gjetur sa i përket punësimit tuaj dhe a e keni gjetur vetën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ashtu si që dhe keni dëshiruar? Gjenderata ime që kemi shkuar në Amerikën në vitet 80 ne ka pas me lehtë shumë se ata që kanë emigruar në vitet 68-70 në Merall, për arsye se spakut kemë pas njerës atje të vetë, Kushri, Daja, Kolla, vllau Kolla ka shkuar një vitet gjysëm para me, ashtu që unë e kam pas edhe Mali e Cele Kolla, përsa i takon fillesës, apo më kupton. Si e kam gjendë vendet në Amerikë, edhe jam i knaqur me ata që kam arritë unë në Amerikë, mund të themë se jo. Pse po themë jo, kam prit nga vetja me te për sajt takon shkollimit në Amerikë.
kam shkuar në shkollë për gjuhën angleze, të mësoj se në shqesi, gjitha gjerave, mirë po, përsa i takon në drejtsis, nuk e kam vazhduar, ashtu që aty e kam munges, e ndi gjithmonë munges, për arsye se kam mujt, mirë po, se mungon edhe sigurimin në vetën e vetë se gjuhën duhet të mësosh, jo me lek nuk kishëm, për krahje nuk kishëm, për arsye se kolla ishte në fillim, atje vlla ishte në fillim. Ashtu që jemi marrë me punë fizike në fillim në restorane. Kom filluar të lajen, pastaj gradualisht kom punuar në një agjencion turistik për pak kohë. Si që thash dhe ma parë, kom vazhduar shkollën për anglisht e pak në kurse, jo shkollë, kështu, tepër speciale, por. Edhe, mos të gjasë me këto biseda, unë me rëmë tani me real estate, si thonë real estate, me rëshitin e pasurive të patum, dure, shtëpive, tokave, kështu në rallë. Ashtu që është një nështë ashtë dhe gjunaft të ankoj njëri, por kom prit për i vetës me të për. Familia juaj, naturisht keni kryuar familje të shëndosht në Shtetet e Bashkurat e Amerikës, dua të di si është zhvilluar si një familje malësore apo si një familje amerikane? Atu janë dy gjera, edhe si malësore, po edhe si amerikane, se stota e fjalla popullore si që është vendi, bëhet ku vendi. Vendlindja e fëmijëve të mi është Amerika, apo? Vendlindja ime është malësia. Jemi malësor, po jetojmë në Amerikë. Duhet me punua shumë me fmi, si të arruish identitetin të në komptar, nëmër një është gjuha. Jam mundua që sa këmë muj, edhe malësor me thënë vërtetën që kanë punua shumë në atë aspekt, edhe janë të njoftu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si rruajtës të identitetit të vetë komptar, e shumë gjërave që ne në karakterizojnë, mikpritjes, burnis, etjera. Edhe dashonisë ndaj vendit të vetë, në të vërtetën, malësorët janë të daluar. E si që të një vetat edhe investuar, kanë mjaftë edhe materialisht, po edhe vizitojnë, vinë, i bjenë, fminë, kohënë, të betha, ruhet ajo mardhanja me vendindje. Edhe rol të malë ka luaj kisha katolike e Shënpalit, edhe ajo tjetra që nështë zoja pajtore vduket. Ka luaj rol të malë në ruajtjen e gjuhës, në ruajtjen e mbajtjes së rinisë bashku të aty, rinisë shqiptare, janë organizuar shumë manifestime, ka pas edhe vizita nga pushtetasit shqiptare të Shqipërisë, kështu më rallë, dhe më ta spakut edhe është një aspekt tjetër që edhe martesat ndikojnë, se janë martua shumë janë martua me shumica, them janë martua me shqiptare. Se ata ndikon edhe në edukimin e fëmijëve, në ruajtjen e identitetit e kështu me radhë. Po në familje, flisni juve Shqip? Po si jo. Po s'klasim Shqip atër, mamin po s'klasim as pak. Nua ju thatë që her pas here keni vizituar malësin, keni vizituar vendlindjen tuaj, po si ju një ndjerë në moment kur keni ardhur, në basi që keni qëndruar për një kohë të caktuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në një vend jashtëzakonisht të madh, të zhvilluar dhe vini në vendlindjen tuaj, një vend të vogël ta quajmë, por jashtëzakonisht bujar dhe me një pikpritje të papar. Kur kam ardhur parë në herë, besom se aq kam pas, duket se nuk kanë qenë mbushur 2 vite që kam ardhur këtu. Kam prit tani kur je ushtar që e pret, po e pret me zgjidhje që të kthehesh nga ushtria. Ja, ashtu e kam pritur unë momentin që të kam drejt të vi ka që të fëllem për sëri. Mas, i vit e gjysëm, është të dy vit. E kur kam barë këtu, duke i se marë frem ma let. Edhe vazhdimisht ashtu. Edhe, kam të gjohë për disa njëzve që janë kohën jo s'kan kushte, jo ka miza, jo s'ka pastrime, s'ka... Kur se më kanë punë gullat e gjënë? Askur, asë më ka shkuë menjat bisedoj për të punë. Dhe, si e një ndjerë, qëfar ndjenje ka qënë ajo kur keni shkuar në Koj, keni shkuar në Omër Bozhaj, qëfar ndjenje ka qënë, qëfar ka zgjuar të kju? Të kujtojnë kujtimet e të parve, të kujtimet e malit të Kojës që është një, besom nuk di se sa një historie Kojës, më është një mal kreshnik për malësinë.
A i ke pa ato shkëmbije që janë atje, aty janë kalitur të partë të tanë. Edhe i kanë bërë që ndres stoike rrujtjes e identitetit. Se ju e dini aty Kuçi është një fshat krejt në kufi me kojnë. Edhe Kuçasit janë me prejarë dhe pekelmenit. 90% tyne janë slavizuar. Pse për e them këta? Për e them me dalim koja ka ruaj në dinë në vetë, ka ruaj gjumën, ka ruaj fenë, edhe ka ruaj vendin e vetë, ashtu si i takon. Ashtu që kur dalë në kojë, kënaqem. Sa jeni juve të lidhur me Malsinë nga diaspora? Sa informoheni mbi atë çfarë ndodh në Malsi? Pyetje shumë e mirë. E kam përcjellur tërë kohën. Çdo ngjarje që ka ndodhur në Malsi, aq sa kam mujë përmes shokëve mi, kam pas shokë të mirë dhe të ditur. Që janë Palokca, Maj Kolca, Maj pas drejt doktor Luka, pas drejt Gjergj Goqaj, ai ka vdekur, ju se keni njoft sigurisht. E kështu me radhë, Nik Gashaj. E kam përcjellur vazhdimisht ngjarjet që kanë ndodhur mas viteve 90-ta që ka ra monizmi, i kam përcjellur vazhdimisht se çka po ndodh. Edhe me trishtime, me thonë vërtet, nëse shisham se nuk shkoj në punë të ashtu si duhet. Por, ka të bëjsh. Mirë po, tani, kemi pasur edhe ngjarjet e fundit, që është edhe komuna. Çfarë mund të thoni në lidhje me këtë? Komuna e Malsis, unë e qujtë Malsis, nuk e qujtë komuna e Tuzit, ata e ka arsyetimin e vetë juridikë, për arsye se ka një rëndësit madhe, për kuri në pikpamin juridike, se është ba me qëllimëta, se meriton emrin komune e Malsis, jo e Tuzit. Tuzit letë jetë qendre, Malsis e dhashtë, nuk mund të ndryshojmë, mirë po, unë është fjalla për teritorin që i takon Malsis, emrin, pra po thëmë në aspektin juridik ka rëndësi, përfshin komplet Malsin, jo vetëm Tuzin. Ashtu se shpresoj se nuk do të kenë probleme në të ardhmen komune e Malsis që caktimin e kufive të Malsis, ata qka i takon me të vërtet Malsis. Komuna e Malsis është një gjarë që është pritur tash 30 vite. Nuk kam dëshirë të hyjë në arsyetimet se pse është vonua, po deshte dhe po hyjëm, si të duash edhe ti. Mirë po, se fundit u fitua. Edhe du të cekin e gjerë se diaspora ka luaj një rol shumë të rëndësishëm në fintimin e komunës Malsis. Unë personisht e kam lanë për krahjen e le individuale me individ, por edhe publike në televizorin që egzistor në Mishiken të ati për nërët gati vides. Edhe diaspora e ka për krah, edhe ka votuar, si që kemi qujtë atër, ka votuar Shqip, edhe e fituar në komunë në Malsia, mirë po është fillimi. Është punë të para për të bërë. Jam pak skeptik, për të them sepse, për të armen edhe suksesin e tyre administrativ në uhecin e komunës Malsis për arsye se duhet të them lirisht se është liria e fjales e njajta garnitur që ka qenë para 30 ose 25 vite është aty që uhecin me komuna. Në të kaluame nuk kanë bërë punë në ashtu si duhet më bërë. Atërë se ko përmend, kur e kom përkra votimin për Komunë e Malsis, mi e po për e ceki se kom arsyen që po e ceki, por shpresoj se e kanë ndryshua mënyrën e veprimtarisë edhe ndjenjat e tyre ndaj Malsis, ndjenjat e tyre ndaj Komit. Edhe shpresoj se nuk do të bajnë ma trekti me Malsi. Se po të them se i kom përcjellë nga ona politike dhe nga ona juridike, sa kom di, sa kom muj. Por pra po them shpresoj se do të punojnë, edhe me zilë zemrë dëshoj sukses. Edhe një gjaj du të ceki, që e shof tani munges. Tani në fillim e shof munges. Në qofë se ata që u lesin me komunin e Malsis nuk punësojnë njërës që janë eksperta,
për administratën dhe për punën në komunë, se kanë punë të malën, që se e kuptojnë se shpunë të malë kanë. Mirë po, shpia nuk ndërtojt pa mjeshtrë. Ti mund të mundohesh të ndërtojsh, po nuk do të zash shumë, do të rënohet. Ashtu që shpresoj se nuk do të vinë detir ata. Në qofë se ata nuk punësojnë eksperta, që janë edhe ka malësia eksperta. Ka avoketën, ka inxhiniera, ka ekonomista, ka intelektual të lëmive të ndryshme, po i përmend në disa që i njofë mirë, Kolcamaj, e kam shok tash 20 vite, për të taj ka qenë edhe anë shoku më i mirë i mi jetës që kom pas, është një ekspert në lëmin e drejtësisë, është një njeri që njeri jo i mirë, po i shkëlqyer. Edhe është kombëtar, i dinë gjërat, është ekspert me fjalë tjera. Edhe ai mos tjetë aty në, i punësuar në komunën e Malësis, për mua është një lëshim i madh se do të paguhet. Atëherë është Anton Lulgjura i magjistri i drejtës ndërkombëtare që punon në Tiranë për një rrok të vogël që nuk mund të ekzistojë. Edhe mos me i ofrua tina që tjetë aty me ta një punë. Atër është ekonomisti, kjo ekonomisti Bojaj, Martini Bojaj, e kom pabile, dje kom takuar, është një djali shkëllqyër, jo vetëm se është ekspert, është duke doktoruar në ekonomi. Këta u lypen aty. Jo njërë se nuk, unë s'kom gjanë kundër asë një profesioni, asë një punë, çdo punë është të ndeshme, punë e bujkot është të ndeshme, e juristit, e doktorit, e tje, ashtu më rralë. Mirë po, ti nuk mund është bujkun të vesh në administratën, nuk përthem se ka në mu bujkun në administratën, po duhet të vej ajtë që din të punoj. Ashtu që shpresoj se në këtë pikpamje do të ndryshojnë kahin e tyre. Por diaspora ka luajnë në rolit malë, edhe mund të them lirish se po mos tishte diaspora, angazhimi i plot i diasporës malësore në Michigan, nuk do kishin fitu komunë. Ky është menimi im. Po them është menimi im. Natyrisht. Nua, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është formuar edhe shoqata Koja, në cilën juve edhe jeni pjesë. Dua të di cili është roli juaj pranë kësaj shoqate dhe cilat janë ato aktivitete apo qëllime me cilat do merret kjo shoqat. Në lëtor bushën 2 vite që është formuar shoqata Koja me kërkesën dhe me dëshirën e Kojasëve që gjenden në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe në New York, edhe në Detroit. Janë formuar të organet e shoqatës, jeti një lëjve se shkanë ato. Mara Shtocua e është kryetari i shoqatës, unë janë mantari i kryesis aty. Edhe qëllimi i formit të kësaj shoqate është, si edhe shumë shoqatave tjera që janë formuar aty, është numër një ruajtja e identitetit, ose spaku të mundohemi të ruaj identitetin në popull, sidomos në të rritë. Edhe qëllimi numër 2 është humanitarë, që ose mund të bëjmë ndonjë ndihmë, se nevoja ka në çdo vend, nuk po në çmoj asë njeri, asë vendin këtu, por nevoja ka në çdo vend, edhe në Amerikë, nevoja ka njerëzit. Ashtu që këto janë dy qëllimet kryesore, që është formuar shoqata Koja, dhe i tani në ka ecë puna me thënë vërtet në mirë, edhe pse në ka ecë mirë? Për arsye se jemi unik, e bëjmë punën me zemër shtosh, me qëllim të mirë, pa inate, pa prepotenca, pa gjëra që nuk i takojnë malësorit. Edhe në përgjësi, principi është kur të mundohesh mirë, del mirë. Kemi grumbulluar natën e parë që e kemi banë, duket ka qenë dëlletor, për grumbullimin e fondeve që të punojmë se pa leks mund të punosh gjëra. Kemi grumbulluar bajagini shumë edhe të mirë, me sa e majmen të rrëth 35 mil duarës, apo në këllon. Ato janë dhe fondin e shoqatës, shoqata është e regjistruar në shtetin e Michiganit, si organizatë jo fitim pruse. Edhe i kem bërë disa ndima modeste, sidomos me studentët, kom qenë bide këtu në... Jam knaqë me ata studenta, ishin... Aty është e armja e malësis, ashtu që do të mundohemi. Naturisht.
por shoqata Koja ishte edhe organizatore e logut të Kojës. Dua të ndalim tek kjo pjesë. Edhe këta mirë bënda që e përmende se është pak karakteristike se investitorët për shtatorën e Shenollët kanë qenë Vllau im Kola, Ellaj Toma, Ivanaj që kanë qenë aty. Po. Edhe na kanë dalë burra. Erdhën në mbledhën e shoqatës, ka marrë pjesë Kola, se Toma është në Kanada. Edhe tha, shpenzimet gjitha, së është më rëndësi se që ka do të shpenzohet aty. Edhe shtatorja, edhe gjitha shpenzimet i kemi ne dy. Mirë po, organizimin valjam ju si shoqatë. Ashtu që jemi mundu edhe neve, po kur t'jep dikush lekët atër e kemi ma letë. Jemi mundua sa ke mujë dhe mendoj se ka dalë një gjë e bukur, që tregon shumë gjëra. E rëndësishmi është që tregon se nuk e kemi harru e kujnë. E lajë shtatore që është ndërtuar aty, mendimi ime është të marën si do të ketë sot 50 vjetë, 100 vjetë se sa ka, so rëndësini vjetë e ka, por kryesore mbetet si një monument historikë. Që dikur, kur të shkojmë neve se ne të gjithë do vdesim, dikur shka marrë dhe ty kam bëta këtu pas kanë pajetuar shqiptarë, dhe në qofë se, edhe në qofë se nuk do të jetoj atër dikur shëtë ty. Fakti që Koja si të kanë lëshua për arsye ekonomike e kepa o t'i vetë, kanë betur, duke me sa e di unë, kanë betur në vetën 5 shpia. Ashtu që, si së thashe ma parë, shtatorja është ndodhë për posë rëndësisë, që ka rëndësia shpirtnore, ka rëndësit malët, që tjetë aty pranë kishë se janë shtatore dhe nanës Tereze. Ashtu që diaspora ka bërë investime, është interesuar, është fakti se të bëthane e kanë në zemrët vend. Kja është më rëndësi. Naturisht. Vizita juaj kësaj radhe, a ishte pikërisht për këtë arsye? Kësaj radhe po, për arsye se... Dhe sa jeni në përgjithësi i kënaqur me çdo gjë që u realizua ditën e Shenollët? Shumë i kënaqur. Personalisht unë jam shumë i kënaqur, për më rëndësi është dikush tjetër të japë notën, por unë jam i kënaqur shumë. Edhe nuk e besoj se çdo rast, çdo moment, çdo organizim nuk mund të kaloj pa të meta. Është gjë normale ajo. Mirë po në përgjithësi, mendoj se ka qenë shumë mirë. A mendoni edhe në të ardhmen ta organizoni logun e Kojës dhe të jetë organizatore pikërisht shoqata Koja? Po, bile kemi bisedu edhe në shoqatë dhe me Kojën që tjetë ky një nisme e logut të Kojës të bëhet tradicionale si që bëhet këtu në këtë vend të bukur, bëhet në tërgaja, bëhet ashtu, aja është qëllimi kryesor. Mendoj se Shenollët do të në ndihmoj se ajo punë të vazhdoj. Nua, kështu kemi ardhur në fund të kësaj interviste. Unë ju falenderoj jashtëzakonisht që gjetët kohën për të ndarë me neve një pjesë të jetës suaj, naturisht për të mësuar diçka më shumë mbi jetën tuaj e curinë e jetës suaj. Shumë faleminderit dhe ju dëshiroj rrugë të mbarë drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe naturisht të takohemi sërisht në Malsi, qoftë në Omër Bozhe apo dhe naturisht në Kojën tuaj. Faleminderit juve që më keni ftuar, e lëgëzohem që unë joftuam. Edhe u dëshroj suksese në të ardhmen për arsye se unë e kam quaj ka herë të quaj gjithmonë televizorin bojin dritare të Malsisë. Faleminderit. Që dëshroj që kur mos mbyllet. Shumë faleminderit. Faleminderit. Shikues të nderuar, ju falenderoj edhe juve për vëmendjen, duke ju dëshiruar shikim të këndshëm të programit tonë në vazhdim. Miropafshim.